Προς αντέκειμις. Μυρσέ έρδος να κανά λίτιμ να γιωτούρ πασιόν κουζίνε. Δίτα καλό ιδέα που τα ακούω αμφερίς με ρεθέτων εράτος. Ρεθέτα εδίτα σε σώτ με το ιέτ νιε γατί με πέσκ. Ως το μας δώσουμε το πάκ σε μη χερνιά του εδώ γατούα η πέσκ. Τα βάτια το θέλω σώτ, ως τε θέσκ, βέτ σούν σπίτ, νου κουρκόν σούν προβέρος. Δέστε σοντέτσιμε, αιώ και ως με ερωτήσιμια. Το προδόρυμ 4-5 σιέπτε νιώμα, το γκρίμε δε κόκκον δε καρσέλι, 1 κιλόγραμμ πέσκι πα παστρουάρ, που κουρ παστρώε σιγουρίς και τέλε δε μαπά. Το προδόρυμ 3 κοκρά ντομάτε, 4-5 τελπίν χούτουρ, 3 σπίτσα, έρσατ μαϊδανός νενετζίκ δε κόπουρ, σιγουρίς το βάι κρύπ δε πιπέρ. Φιλόι με προκατήκια. Φιλίμ το μαρινόιν πέσκουν. Pak vere bard. Gati 50 ml, një filxhan kafeje. I grim pak piper. Pak kryp, në fund vaj ulliri. Peshkun e kemi gati, ndërkohë ne merremi me përgatitjen e perimeve. Këtu kam zgjedhur qep të njoma me gjithë pjesën e kërcelit, në këtë periudhë janë tepër të shishme. Do t'i presim me 5-6 qep të njoma, varet nga tava që do gatuajmë. Timi me peshk, tashmë është bërë një domosdoshmëri në menun tonë ushqimore. Zhvendosim këto qep në tikan. Presim edhe qep të tjera. I prem qepët të gjitha, i vendosim në tikan, i shtojmë 50 ml vaj dhe i vendosim në zjarë. Këtu kemi 4 thelpin hudre të plot, i shtypim dhe i presim. Kemi marrë 3 speca, 2 jeshile dhe një speci kuq, i presim edhe specat në kubik. Edhe specat i kemi gati, merremi me ta ordisjen. Në pak kryp. Pak piper. I përzim. Qepa u bë transparente. Shtojmë hudrat. Dhe më pas specat. Një domate e presim në kubik dhe do të shtojmë të qepët. Tomaten të perime tona. Sërishtojmë pa kryp. Kuter më shpejt i vëm 5 minuta kapakun. Perime nga bukës, kur kanë zbutur, sigurisht edhe domatet kanë shuar lëngjet e tyre. Do shtojmë gjysëm gote ujë. Të t'i vëm kapakun, ndërkohë ne do grim erëzat.
Marë erza, pak kopër, pak majdanos dhe nenexhik. I grim të gjitha bashk dhe do t'i vendosim në tikanin me perimet e kaurdisura. Rregulloj me kryp, më pak se një lup çaj me kryp, pak piper, dhe në fund të erëzë. I largojmë nga zjarri. I vendosim perimet në tavë. I shpërndajmë në gjithë sipërfaqen e tavës. Tu kemi lënë dy domate. I prisim në feta të holla. Si i kemi, do t'i vendosim në anë të tavës. Fetën tjetër. Vendosim në anën tjetër. Domatet me shumë pak kryp. Në mes do vendosim peshkun ton. Peshku tashmë është marinuar. Dhe lëngun e marinimit të peshkut. Do ta vendosim mbi tavë. Vaj ulliri dhe direkte në furrë për gati 30 minuta në 200 gradë. E vendosim në furrë. E lam tavën të piqej për gati 30 minuta dhe tava jonë është gati. Receta jonë këtu përfundon. Është një tavë e shpejtë, e thjeshtë, nuk kërkon shumë përbërës dhe është shumë e shëndetshme. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndihni.